Çka s'ke puna për shemë me unikatit? Kërit të reperat e ka një respekt të e përtë madhë për unikatilin. Pa varësisht, ajo në bif me një një fjetërin, çka unikatilin e... Me tregu drejt, atë folja në drejt. Unikatili është legendë kërë. Kjo po dajt bilen bishona për dira perat, ta ki tu e do, shtë për dhe qysh. Rus një milion, a ka shqipe që së mdan. Edhe ajë që gjelozan, fillën zemër madhuron.